Adhim. Të gjitha adhurimet dhe falënderimet tona i takojnë Allahut, Zotit të gjithësisë. Atij i përulemi, atë e falënderojmë. Atij i shtrihet dora për ndihmë, sepse vetëm ai meriton. Allahu i lartmadhëruar dhe pa të meta. Shkojnë salavatet tona për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili na e tregoi imanin, na tregoi Kur'anin, i cili dallon të vërtetën nga shtrembra deri ditën e gjykimit. Mëshira e Allahut qoftë edhe përmbi të gjithë ju që jeni sot bashkë. Vëllezër besimtarë dhe ju besimtare, e lus Zotin që inshallah këtë xhuma ta kemi të dobishme të gjithë. Përmendëm një ajet i cili bën pjesë, bën fjalë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me të cilin Allahu xhele xhelaluhu i drejtohet dhe i thotë Ty të kemi pajis me morale të larta. Pra kur themi, apo kur thotë Allahu xhele xhelaluhu që ka pajis pejgamberin e tij, çdo moral i lartë i atij është pjesë edhe e jona. Do ta përvetësojmë edhe ne. Pra, me të njëjtat morale do të ecim edhe me ne. Pse? Se ai ishte dritë për ne, udhëzues për ne, drejtues për ne, shembull për ne. Allahu xhele xhelaluhu na thotë në një ajet tjetër të Kur'anit që ju në në pejgamberin thotë keni shembullin më të mirë për të marrë. Pra moralet e atij, sjellja e atij, adhurimet e atij janë të gjitha pjesë që t'i marrim edhe ne. Dhe nëse veprojmë kështu, s'kemi rrugë tjetër vetëm se drejt xhenetit inshallah. Unë nja dy fjalë sot desha të them për turpin. Turpi është diçka interesante në trupin e njeriut, në zemrën e njeriut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, turpi dhe imani, besimi ecin bashkë. Nuk ndahen. Edhe thotë, po u nda njoni, hik dhe tjetri. Domethënë janë të pandashëm. Pra edhe besimtar me iman i mirë, po pa turp, vështirë. Vështirë. Njani tjetrit i prishin punë të madhe nëse hik e le vetëm. Pra besimtar i mirë, me iman, po edhe me turp. Pra është një ndjenjë shumë e fuqishme, shumë e rëndësishme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në çdo fe thotë, në çdo besim ka të mira. Edhe e mira e gjithë besimit thotë është turpi. Pra feja thotë që vjen tek një njeri, vjen bashkë me turpin. Edhe turpi është pjesë e saj. Apo e gjithë feja. Tashti pak a shumë e dini ç'do të thotë, edhe ndahet në dy lloje, një turp është në mes njerëzve edhe vetes tate, dhe një turp tjetër është mes Allahut edhe vetes tate. Të dyja janë me rëndësi të madhe. Njëhershëm Zoti e mëshiroftë thotë, nëse je nis me kry naj gjynah, domethënë e ke da men mo mos m'u turpnu prej njerëzve, ktheje një herë kokën drejt qiellit, turprohu prej Allahut xhele xhelaluhu. Ktheje një herë, shif një herë, ndalohu një herë. Pra nëse ke mendu që Ke njerëzit ma s'po, s'po turprohen. Njerëz janë këta. Po ktheje një herë kokën lart. Tek Allahu xhele xhelaluhu. Turpnohu prej, prej melekëve të Zotit. Turpnohu. Pse krejt janë në dijeni dhe duke të pa që je nis me kry gjynah. Krejt janë duke të pa. Edhe sikur asnjë me të pa, vetëm bindu që të shef Allahu xhele xhelaluhu. Pse kur thamë që është pjesë e imanit, pjesë e besimit, atëherë duhet me pas kujdes. Mos m'u zhyt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nër fjalët. E pakta që ka ngel thanë ato të hershmit, kur s'ke turp, bëj çka të dosh. Tmerr. Domethanë, e keni ngju dhe në popull, lene filanin, i ka plas cipa atij, ose fytyra atij nuk ka mo turp, e përdorin në popull. Drejt e kanë. Tamam me fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha, nëse s'ke turp, bëj çfarë të dosh. Këta nuk janë shaka. Këta të rrezikojnë fenë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Domethanë imani ndahet në shumë degë. Pra shumë janë rreth 73 degë që ti konsiderohesh besimtar. E funit atyre, me heq ni pengesë nga rruga quhesh besimtar. Pra, I gur ka dalë atë një ferr në rrugë, edhe ti e beson Zotin, e para pra që të besosh, edhe e funit kjo me heq ni pengesë nga rruga. Edhe turpi tha, është pjesë e besimit, një nga këto degë. Pra të rreth turpit të ndalohen shumë gjona. Shumë gjona. Turp është me rrejt. Turp është me mashtru. Turp është me hangër borxhin e tjetrit. Me lujt kufenë e tjetrit. Turp është me pa turpet e tjetrit. Burrë apo gru qoftë. I ka nxjerrë sheshit, le t'i nxjerrë sheshit. Ti ke tjetër drejtim. Sytë e tu janë të verbu për ka ky, për ka e keqja. Nuk shofin. Pra kur e marton njoni ni vajzë, i thot atij të shoqit, e kam qorre, thot gocën time. Pra qorre i thanë kuptimin, që nuk e shef të keqen, haramin, të ndalumen. Nuk e shef. Për këtë e kishte, se sytë i kishte, mashallah. Pra, turpe këto, të zbulosh turpet e tjetrit, nga vrima e çelësit, nga dritarja, nga, nga dera, këto janë të ndalume, rreptësisht. Selman el Farisiu, Allahu e mëshiroftë, inshallah, ka thonë, dëshiroj të vdes tre herë, Të ringjallem tre herë, vetëm auretin apo turpin e grus huj thot mos e shoh. Të vdes, të ringjallem, të vdes, të ringjallem. Tre herë, vetëm të mos shoh tek turpa e një gruje të huj, tha. Ça kjo? Po e harxhon lek për këtë punë. A shikoni sa lek? Tashi kur flasim për turpin e Selmanit, Allahu e mëshiroftë, ka qenë shumë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pas ka ka qenë i patoleruar.